të trembin. Po ky është një emision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Ka kohë që ka filluar të më trëmb edhe kompetenca e tepruar. Në gjykimin tim jetojmë në një vend që është në mangësi të fortë profesionistësh, njohurish, kompetence kur themi. Dhe sa më me pakisti kemi, aq më shumë shtohen kompetentët në gjitha fushat. Njerëz që ti thua po ky ku ishte, kush është, çdo këtu dhe për çfarë po flet. Njerëz që të japin mend për çdo gjë dhe unë gjykoj që kompetenca është kaq shqetësuese sa që le të konsiderojmë që për 2 orë do flasim në mënyrë as pak kompetente për gjithë gjërat dhe gjithë temat që do trajtojmë sot. Aq më tepër kur vim nga një javë traumatike, dramatike, 10 mijëra tifoz që bënin çiçin në përteneqe ku neve po themi na vjen trup edhe ta mendojmë që mund të ishim kaq të lirshëm në qytetin ton, po ja ku desh të vinin të huajt për ta treguar që në fakt qyteti është joni. Pra, çiçi është joni, qyteti është joni, dhe pse mos i kombinojmë të dyja këto gjëra, po themi në një moment ekzaltimi siç bën të gjithë tifozët që na erdhën dhe na, si më thënë, na bën çiçin dhe ikën. Un kam në mënyrë kontroverse, un gjykoj që ardhja, përveç faktit që ktheu Shqipërinë disi në vëmendje për aq pak kohë, ardhja e gjithë turistëve, un nuk besoj se ka sjell ndonjë impakt shumë të madh në ekonominë e vendit, edhe pse dikush deshi ta mbushte mendjen që na ngulën një gjilpër me euro. Unë dyshoj që ajo gjilpëra me euro, pra ai injeksioni ka shkuar aty ku duhet, dhe për më tepër që do riciklohet në ekonominë shqiptare se në fund fundit, në mënyrë amatoreske mund themi që suksesi vërtet është kur ato euro rrin dhe harxhohen dhe konsumohen në ekonominë shqiptare, jo kur i merr dikush, ai që i mori këtu i merr dhe shkon dhe bën pushime jashtë shtetit. Pra në këtë rast ne nuk kemi fituar pothuajse asnjë gjë. Por e kush jam unë për folur për ekonominë e lartë të këtij vendi. Do ta nisim pra në mbas traumave dhe dramave të javës kaluar, dhe mbas një sulmi të jashtëzakonshëm alergjish nga gjitha anët, pra alergjitë në këtë vend janë bërë si një re karkalecash që tashmë kanë nxirë komplet pranverën ton, që s'është as pranverë. Dhe një ditë si kjo do ta marrim shtruar dhe me qetësi. Pra do ta marrim me një blok publicitar në këtë moment, mbas të cilit do lëshojmë një këngë e cila të transporton pak nga Shqipëria për pak kohë, për pak minuta. Do të jenë Rammstein me Amerika. Ju rikujtoj që un jam Koloreto Cukali. Kjo është Top Albania Radio dhe sot, ha DJ Wiz. Sot nuk është e hënë. Sot nuk është e hënë.